Të shpeshta janë vizitat e ti pran puseve. Kjo përshkak se Sheref Dëvërjanca nga komuna e Vitis ka një energji natyrore për ta bërë zbulimin dhe gjetur vendin adekuat se ku duhet të hapet puse. Unë në atë ku kom bon hopin vetë, deri në 34 metra fëllësie, edhe i kom poshtë rësit e tokës, për shemblë cilat kanë ujë, cilat nuk kanë ujë, cilat e mojnë ujë, cilat se mojnë ujë. Edhe preja se kohë tani dyqysh më lindin një ide që kontrolesha, dhe me thonë se ka, po vinë bërim e qysh. A i thotë se këtë dhunti e kishte kuptuar që në vitet e para luftës. Me këtë aktivitetet mirë ma heret, dhe me thonë kemi ponu me vejla dore, shtë përsh ma heret, po të ashtë pas luftës më kam fillu me mjetër kështot tronat që punojnë për shemën për qilin e pusat. E deri më sot, Dëvërjanca ka bërë hapjen e mira puseve, duke mos dështuar në asnjë prej tyre. Dikon, s'po thamë, për dikon rrëth nimi puse, i kom hapë, dhe me thonë, që i kom kontrolu dhe kanë po sukses. Madje, ka raste të tila kur edhe ka këshilluar që të mos hapin puse, pasi që në atë vend nuk ka pasur ujë, duke dështuar kështu hapja e pusit në atë pjesë. Mënyra se si ai e bën zbulimin është krejtësisht e pazakant, vetëm përmes dy telave. Kështu për shembull, shkojmë që këtu nuk reagon kurrë. Hiç. Peshë me vet, dhe më thonë që këtu nuk reagon. Edhe tash na shkojmë këtë pjesë që këtu e kontrollu, dhe ta është të këshime se ku përna reagojnë, për shumë që ka ko bërim të ujtë. Për shumë. Që deri kënë nuk reagojnë. Po. Edhe ta është për shumë në shkujmë, këtë pozitë. Aty ku reagojnë, aty për shumë bashkan gjitë në tjive. Që për shumë, për shumë. E që për shumë këtu reagojnë. Për shumë që këtu reagojnë. Këtu ka ujtë. Po, ta është për shumë që tu po. Edhe ko pozicion piksel. Që për ta bashkan zhite. Po. A ma të e provoj e dhona, apo reagën edhe me mu? Po, që. Ajde. A jo. Ajde, shku nga ma që këni. Do me dhonë, është energjie veçantë kjo, që e kite. Se të unë së për reagën. A në është unë se më bërë që të kjerë. Të gjitha këto, Sherifi i bën në mënyrë vullnetare, duke mos pranuar ndonjë pagesë. Para 5 ditësh, ai ndihmoi në hapjen e dy puseve, të cilat kanë ujë të bollshëm sipas Sherifit. E ka pasën që ku ke edhe tjetër aty, dhe më thonë, ai nuk ka, nuk ka burim, edhe unë e kumë preferu, dhe më thonë, këto për marë me qilë. Edhe tash ti ka shku dikon 23-24 metra, dhe më thonë, e ka vendosë edhe gjypit, edhe hidrofurën, edhe tash të i ka dikun 17 metra ujko. 17 metra është? Po. 17. Po, është edhe tjetëri për funi, ato, mrena ditës të dëtë jenë qilë. Mrena ditës po, të dëtë? Mrena ditës, dhe më për një ditë të dëtë, edhe aja atje, edhe kjo këto, jenë hapë të dëtë. Në komunën e Vitis dhe fshatrat përreth, është shumë i kërkuar në këtë aspekt, e emri i tij tashmë po kërkohet edhe në qytete tjera për t'ju ndihmuar. Sherifi thotë se derisa të ketë jetë, do të vazhdoj të praktikoj këtë dhunti që Zoti i ka falë, duke pasur mision gjithmonë të mirën, t'ju ndihmoj të gjithë atyre që ka nevojë për hapjen e puseve.